Biznesmeni libanez Fahad Mitri rikthehet në Shqipëri, por jo për investimin tek xhiri i Lalzit. Mitri i ulu në një karrocë me rrota, u rikthye në kryeqytetin shqiptar për të varrosur nënën e tij, e cila u nda nga jeta 2 ditë më parë. Në një ceremoni private, por në të cilën mediat nuk u penguan, Mitri dha lamtumirë nënës së tij 92 vjeçares Vada Mitri. Të pranishëm e shumë ishve dhe të afërmve, që edhe figurat të politikës, si ish ministri mbrojtjes Fatmir Mediu dhe ish ministri marrëdhënieve me kuvendin në qeverin Rama Ilirian Celibashi. Pas ceremonis, Mitri foli për media duke pohuar se investimi në Shqipëri është ndërprerë përfundimisht pas konsultimi që kishte patur me investitorët arab në Katar. Investimi është një kapitull i mbyllur. Pas vendimit të marrë nga investitorët nga Katari në Dubai, u vendos që investimi në Shqipëri nuk do të realizohet dhe ai u ndërpre. Sot erdha për të varrosur nënën time. Do të qëndroj në Shqipëri vetëm pak ditë, pasi erdha për ceremoninë e varrimit dhe më pas do të largohem. Se i përket arrestimit të autorëve të dhunës ndaj tij, Mitri nuk pranoi të komentonte, ndërsa tha se nuk kishte dieni se çfarë kishte ndodhur me ta. Last was on the 14th. Nuk di çfarë ka ndodhur me ta. Nuk do të merrem më me këtë histori. Është një histori e mbyllur. Çdo lëvizje biznesmenit u bë me karrocën e invalidit, ndërsa në këmbë ishin vendosur disa proteza. Nga katedralja ortodokse ku u kryen ritet fetare e deri në varrizat e tufinës, biznesmeni u zhvendos fal karrocës. Biznesmeni u largua nga Shqipëria pas dhunës që ushtrua ndaj tij për shkak të problemeve të pronësisë së një trualli në gjirin e Lalzit, ku kompania që i përfaqësonte do ndërtonte një kompleks me vlerë 450 milion euro. Mitri u godit me shkopa bejsbolli në këmbë dhe në sy të gruas dhe vajzës, nga së paku 2 persona, nga të cilët një është arrestuar dhe 2 janë në kërkim.